6 muaj pas transplantimit të veshkës, Solomia tani shijon kënaqësitë e thjeshta të jetës, si përgatitja e petullave. Ajo po feston në një ngjarje në Kiev të quajtur Mëngjesi i Mirënjohjes, e organizuar për pacientët e rinj që u janë nënshtruar transplantimeve të organeve dhe për mjekët e tyre. Solomia i ka mbijetuar jo vetëm sëmundjes së gjatë, por edhe një sulmi rus ndaj spitalit të fëmijëve Ohmadit vitin e kaluar. Почалася тривога, і в цей корпус попали їх ракети. Чекали завжди кожного дня, надіялись, що буде для Соломійчики нирка. Але 8 липня не нирка з'явилася, а ракета російська, яка зруйнувала повністю відділення, де загинула наша лікарка. Я поки Соломійку знайшла, попрощалася декілька разів. Pas kësaj ngjarje të frikshme dhe 3 vjet të shpritje për veshkën e re, Solomia më në fund mund të shikojë nga e ardhmja. Fëmijët e tjerë që morën pjesë në këtë ngjarje janë përballur me ndërprerje të trajtimeve mjekësore për shkak të luftës. Një vajzë e quajtur Kira po preste të transplantonte zemrën, kur ndodhi një tjetër sulm rus. Почалась тривога, десь 10 вечора. Я молилася дуже сильно, тому що я знала, що Кіра лежить невивозима з палати. Там вікна дуже великі, панорамні. Në mes të shpërthimeve, mjeku i Kiras, Boris Todurov, e transportoi zemrën në spital. Це чудо. Нас спасла маленька дівчинка Вероничка, їй було по 5 років. Я знаю цих людей, ми вже познайомились, ми дуже гарно спілкуємось. Я цій мамі люблю, вдячна на все життя. Edhe mjeku Todurov mori pjesë në mëngjesin e mirënjohjes për të festuar për pacientët e tij. 3 місяці. Посміхається. Заради цієї посмішки ми живемо і працюємо. Під бомбами, під обстрілами. Дуже була страшна ніч така. Але ж довезли, бачите, маємо результат. Teksa këta pacient po e gëzojnë mundësinë e re për jetë, më shumë se 100 fëmijë në mbar Ukrainën ende presin për transplantim organesh. Familjarët e tyre shpresojnë që lufta të mos u ndërpres trajtimin për të cilin ata kanë aq shumë nevojë.